Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Moderatorja e njohur shqiptare bëhet nën për herë të parë, zbulon emrin e veçantë të bebit. Moderatorja e njohur Mimoza ka ndarë një lajm të bukur në Instagram. Ajo dhe partneri saj janë bërë prindër për herë të parë. Ajo ka ndarë një fotografi të familjes së lumtur me një përshkrim shumë të bukur. Përshëndetje tezet e mia. Emri im është Enxhi Axholi. Kam ardhur në jetë sot, më datë 26/10/2022 dhe peshoj 41 gram. Faleminderit që ishit këtu për nënën time dhe që më mbështetët në gjithçka. Ju duam. Shkruan ajo.